përshëndetje në zëndës të dashër, unë jam Afredita Fazliu, arsimtare lëndës Edukata Qytetare. Me ju sot bashkë do të amësojmë një sinë mësimore, klubet, shoqatat dhe organizatat. I hapim librin faqe 14. Qëfar do të mësoni të njohë klubet, shoqatat dhe organizatat, të bëj dalimin e klubit nga shoqatat dhe organizatat, të dalojnë dikimin e klubeve, shoqatave dhe organizatave në zhidhjën e problemeve për qytetarët, të përshkruaj formimin e një klubi, shoqate dhe organizate. Fjalë kyqe, klub, shoqat, organizat, demokraci, iniciativ, procedur. Klube. Klube janë grupime njerëzish të cilat mblidhen vullnetaresht. Kjo do të thotë se qytetarët të ndryshovë Pa detyryme dhe në bastë të dëshirës, qëlimit dhe pasionit formojnë klube për një qëllim të caktuar ose të mirë të përbashkat. Klubet janë të shumë lojshme dhe ato formohen për të kaluar kohën e lirë për një të mirë të përbashkat dhe janë të randësishme për shqoqërin. Në klube, njerëzit pavashësisht moshës, argëtohen, mësojnë, ndihmojnë dhe kryojnë me qësitë reja. Në foto po shohim një klub të ledzuezve të ri. Pra, klubet janë sh të shumë lojshme dhe ato formohen për të kaluar kohën e lirë. Krijimi i klubit për ledzuezit e rinjë dhe bashkëpunimi me styre. Në anën tjetër e kemi krijimin e klubit të piktorve të rinjë, ku bëhet hapja ekspozitave në një, një shkollë tjetër, dhe kështu ato pavashësisht moshës arktohen, mësojnë dhe ndimojnë të kryojnë mitësi të reja. Klubet mund të formohen brenda shkollës, komunitetit apo lagjes. Për shembol, në oborën e shkollës kam beturina dhe kjo e vështërsa lëvizjen dhe ndot mjedisin. Në këto kushte, dikush nga nëzënsit apo një grobë prej tyre nëziten për të vepruar dhe për të bërë bashk për zgjidhin e këti problemi. Filimisht, ata shkruajnë një slogan, për shembol, duam një mjedis të pastar, dhe të gjithë që i përgjigjen kësaj nisme, formojnë një klub të cilit i vendosin një emër dhe zgjidhin u të e ti. Më pas, antarët e klubit ndërmarin nisma për pastrimin e mjedisit dhe vazhdojnë të kujdesen për të pasur një mjedis të pastor rrëth e qarkë shkollës të tyre. Këto klube do të ndymanin jo vetëm shkollën, por edhe më gjërë. Klubet pra mund të formohen në shkollë, në komunitet apo lagje. Nëse në oborën e shkollës pra kam veturina, atëherë klubi do të organizoj dhe do të pastrojnë atë mjedisë dhe do të ashkruaj sloganin se duham një mjedis të pasër. Vashdojmë këto klube jo vetëm të intimojnë shkollës, por edhe ma gjërë. Shoqatat dhe organizatat. Të nëgjajshme me klubet janë edhe shoqatat dhe organizatat. Vetëm se veprimtaria e tyre mund të ketë shtrirje në gjithë vendin edhe jashti. Pra, ka shtrirje më të madhe se klubet. Ato registrohen në organe shtetërore dhe unështrohen procedurave ligjore. Edhe këto kanë udheqës dhe së bashkë me antarët e tjerë hartojnë planin e punës, mbi të cilin kryejnë veprimtarit të ndryshme. Shoqata e organizatat janë të shumë lojshme dhe veprojnë në vende ku ka liri dhe demokraci. Gjithë një për nevojët e qytetarve pra janë në mbrojtje të interesave të tyre. Të egzistojnë disa loje shoqatash, si shoqatash krimtarve, e grave, e peshkatarve, e bujqve, e sportistve. Ka edhe organizata që miren me të drejtat e njeriut, të arsimit dhe të siguris. Pra në foto po i shohim simbolet e shoqatave. Shrenjat dhe simbolet e shoqatave. Në foto Po e shohim shoqatën e grave, ku i mbrojnë interesat e grave. Shoqata e peshkatarve, që është atraktive dhe kjo e ka randësin dhe historin e vetë. Në foto po e shohim organizata që vepron për të drejta të njeriut, është në Kosovë prej vitit 2002. Nëzën së të dashur, dëty shtëpije keni ta përshkruani formimin e një klubi, shoqate dhe organizate. Shihemi në orën e ardhshme. <tërë>